Çfarë ndodh kur uh, dikush nuk e bën punën e vet? Evo dua të lexoj një shkrim që kam bërë lidhur me këtë temë. Kur një elektricist nuk bën punën e vet, një shtëpi mund të mbetet pa drita. Kur një shtëpi mbetet pa drita, dikush mund të vënohet për punë. Kur një kirurg vënon për punë, një jetë njeriu mund të jetë në rrezik. Çdo kush ka një punë, një përgjegjësi apo një detyrë, sado e vogël apo e madhe qoftë ajo është e thjeshtë të nënvlefcosh rëndësinë e detyrës personale, por fakti është që çdo punë, çdo detyr, ka një rëndsi të veçantë. Në shoqërinë e gjerë çdo gjë është e ndërlidhur dhe çdo veprim ka një efekt domino të pa pallogaritshëm. Kjo nuk do thot të thotë që duhet të mbi vlerësojmë atë që bëjmë, por thjesht të kuptojmë rëndësinë e detyrës që kemi, cila do qoftë ajo dhe mbi të gjitha rëndësinë për të qenë korrekt dhe të rregullt kjo është gjithashtu një përpjekje ime personale e vazhdueshme. Shpresoj të jetë dhe për ju.